Të dashur delegate dhe delegat të kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike të Shqipërisë, zonja dhe zotri, deputete dhe deputet të Partisë Demokratike, antarë të kryesisë dhe të këshillit kombëtar, kryetare dhe kryetare të degëve të Partisë Demokratike, antarë të kryesive të Partisë Demokratike, kryetare e kryetare të grupë seksioneve dhe seksioneve të Partisë Demokratike, përfaqësues të forumit rinor të Partisë Demokratike, zemrës së Partisë Demokratike, zonja të lidhjes demokratike të gruas, mirë se erdhët në kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike. E nisë me një falënderim nga zemra për tre parafolësit, vjetoristët Ilir Dizdari dhe Arta Sakja dhe themeluesin Recep Uka. E nisë me një falënderim nga zemra për gjithë organizatorët të cilët bënd të mundur një kohë fare të shkurtër konvokimin më të madh të organit më të lartë vendimarës, kuvendit kombëtar të demokratëve. Dhe dua po kështu shpreh kënaqësin nga zemra tek ju shoh të gjithë bashk në një ditë kur kemi shumë për të thënë, ndaj duhet edhe durim, duhet edhe mirë kuptim, edhe për ata që kanë patur kaq shumë për të thënë, por si u është dhënë koha dhe vendi, si profesor Uka, dhe për tjerët që do të flasin më pas, dhe kur të flasim gjithë bashkë me votë së shpejti në këtë kuvend, për të marrë vendimet që presin demokratët, vendimet që pret Shqipëria, vendimet që pret kombi shqiptar. Por vëllezër dhe motra, nuk kemi mbledhur në këtë kuvend për t'i rrahur shpatullat njëri tjetrit, as për t'i rrahur shpatullat kryetarit. Jemi mbledhur për të thënë të vërteta që kemi kohë pa i shqiptuar, ose, si që tha profesor Uka, vetëm i kemi belëzuar. E di që shumë me zi presin të dëgjojnë, e di që disa mund të mërziten për tyre, por sot jemi mbledhur në emër të së vërtetës, sepse e vërteta është e vetë mja rrugë për çlirimin e demokracisë. Vlezë dhe motra, zgjedhim të ardhmen është moto e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike të 18-vjetorit. Zgjedhim të ardhmen nuk është një slogan. Zgjedhim të ardhmen është një qëndrim. Një qëndrim politik në cilin ftohen sot përfaqësuesit e zgjedhur legjitim të demokratëve shqiptarë, delegatët e kuvendit kombëtar. Dhe para se të zgjedhim e të vendosim këtë kuvend, dua t'u them të gjithë demokratëve dhe në emër tyre të gjithë shqiptarëve, se thelbi asaj që do të zgjedhim sot do të jetë përcaktues për Shqipërinë e të nesërmes.